Mesa jam djeni, ka filluar një ndërveprim midis tyre dhe ata tashmë po mundohen për të gjetur një gjuhë të përbashkët për të vendosur çmimin, sepse çmimi nuk është një detyrim që mund të ndryjë qeveria me një shkop magjik dhe për ta bërë këtë gjë, por është një marrëdhënie midis që përcaktohet në oferta dhe kërkesa e tyre. Që ne jemi bashkë me ta për të thënë që ju ne do t'ju mbështesim në ato mundësi për të cilat skema kombëtare ka tashmë që është dita sot dhe është dita e fundit. Skema kombëtare ka dhënë nëpërmjet masave të ndryshme të mbështetjes në vektori, por dhe jo vetëm në vektori, por edhe për naftën, edhe në masat e tjera. Qartë, se do flasim për skemat. Po, qartë, zoti Arjan, pra ju po thoni, kjo është një marrëdhënie që fermerët apo prodhuesit duhet ta rregullojnë vetë me agropërpunuesit dhe më pas ne do t'i ndihmojmë brenda mundësive që kemi me skemën e këtyre tona. Po, zoti Sherka? Atëherë, qeveria ka ndorë, dakord është një marrëdhënie e tregut lirë dhe vendosin mekanizmat e tregut, por qeveria ka ndorë të markojmë me tarifa shtesë produktet e subvencionuara të rajonit që importohen. Është pikë e mrveshjes së seftës që e detyron qeverinë që për të mbrojtur produktin vendas të tarifojë aq sa subvencion kanë marrë prodhuesit e qumshit në shtetet ku importohet qumshi, ta markojë në doganë dhe t'i vë kushte barabarta minimumi produktit shqiptar me produktin e vendit. Dhe i them zotit zëvendës ministër që nuk është e nevojshme të kemi fermën që ka kushtin, është normale. Unë po të kisha fermë do thoshin që ka konflikt interesi, kështu që okay, qeveria me këto merret. Qeverinë e duan ata që bëjnë, jo ata që thonë. Atëherë zoti Arjan, dha një argument për sa i përket markimit të produktit që vjen nga importi që është marrëveshje CEFTA-s. Do ekziston dhe a do e zauroni si mundsi? Nuk ka nevojë, e kuptoj. Marrëveshja CEFTA-s si ta kuptoj? Si ta kuptoj? Marrëveshja CEFTA-s është shkruar. Mas ne nuk mund të vendosim bariera. Jo për të mbrojtur prodhimin vendas, por ne sot prodhimi vendas është ai që zëpeshën kryesore. 95% dhe 97% e prodhimit të qumshit në vendin ton është ajo që zë pjesën kryesore. As 2% e prodhimit nga jashtë nuk vjen dhe ndikimi, edhe në qoftë se vendosim për të vendosur një barierë në hyrje ose për të rritur referencën, ndikimi tek fermeri është shumë i vogël. Këto tashmë janë forma të provuara, sepse të referencë vendosur dhe promovon dhe ndikimi nuk është ajo që ne vendosim referencën 100 lekë dhe 100 lekë do të kthehet te fermeri. Po te fermeri kthehet një e 20 e asaj. Kështu që nuk janë forma këto që ndikojnë tek kur ne kemi një prodhim, po patjetër që kjo marrëdhënie